prindit kur martojnë gratën. Ça bëmë maskara, ça bëmë maskara. Pa pa ta thon më ki kujdes kur del rrugën, më bëj hiqje më dorë nga qafa, më hiqje më dorë më pa. Pije e puti. Më shën më nisë e puta më po çam. E si sa puna shef Nuria mo, do na shaj ku shija mo. Oj kac, lidhë më. Nisë sa. Na fulli, na fulli. Na fllishin e ajo re. Prindit kur martojnë çunin. E, dhe më dorën se na fulliqe më, na fulliqe më. Dhe më dorën në qafë. Mushi që i durë, mushi të regurë që i burë. Puse më në puse, puse, se na fulliqe. O, lumë nona për cunin që kam. O, ta marsha, o të kiqin nona ty. Ashtu ke nona, ashtu. Ashtu ta lumë baba. Hec për para, ty. Bravo, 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 bravo. Prindit italian ku martën e fejen fëmijët. Carini, che bello! Che dolce! Che meraviglia, coppia! Amore mio, siete bellissimi! Che carini! Sono fatto uno per l'altro, guarda, guarda che belli, guarda, guarda che belli! Che belli! Fuori chiep, fuori chiep, fuori chiep!